Nga këto flaku përfshi kjo ndërtes në rrugën Ukshinhoti në kryeqytet. Madje edhe pasi kaluan 3 orë, zjarfiksit në ndërtesën shumë katëshe nuk po arrinin të ndalin zjarrin. Operimi ishte i vështirë në këtë pjesë, por fal shpejtësisë së zjarfiksve gjithçka shkoi mirë. Kur ka ndodhur këtu në vendin nënqore, është po që janë disa kote për atë, është kone e nevojshme që të ftuhet më njëherë edhe shkolla me automjete me shkolla hidraulike për shurje dhe shpëtim në darkësi. Gjithashtu kemi thirrë edhe ekipe tjera që i kemi në kudrën e trimit për mbështetje. Koha e reagimit ka qenë pro 9:35 minuta është morë lojmi, 9:41 minut kanë qenë në vend nënqore. Sipas Gashit, fillimisht është raportuar për një lokal të kapluar nga zjarri, jo e gjithë ndërtesa. Kur ka ndodhur këtu në vend nënqore, është po që nuk është në pyetje vetëm një lokal, por ka disa votra të zjarreve në për izolimin e ndërtesës, që po shihet mapa neve që është një ndërtesë shumë koçe, dhe izolimi ty mbrana fasadës ka pas disa votra të zjarreve në për disa kote. E brenda shiritit të sigurisë në këtë zonë, prezant ishin edhe zyrtar të komunës së Prishtinës. Aktualisht nuk dihet se kush është shkaktari këtij zjarri. Gjithë ekipet janë mobilizu, për momentin nuk kemi një votër të zjarrit, por është duke bërë verifikimi i çdo koti në mënyrë që të parandalojmë përhapjen apo parandalojmë dërgopër të zjarrit. E nga policia Kosovës thonë se po merren me rastin. Përveç zjarfiksve dhe policisë, prezant në vendin e ngjarjes ishin edhe ekipet emergjente të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës.